Përfundoi edicioni i 26 i festivalit ndërkombëtar Luajm dhe Vallëzojm. Eventi ku fëmi nga vendet e rajonit dhe më qerë, ata ka shpalosu për para artëdashësve të shumët më të mirat e folklorit të tyre nga vendet nga vinë. Festivali Luajm dhe Vallëzojm sodi në durës vlerat më të mira folkloristike të vendeve pjesëmarrëse, si një pasuri e çmuar kombëtare e popujve. Tursi është jo vetëm kryeqyteti i turizmit, por edhe i fëmijëve që vijnë nga vende të ndryshme. Qindra fëmijë nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Bosnjë-Hercegovina, Rumania, Bullgaria, Ukraina e të tjerë kanë shpalosur folklorin e tyre nëpërmjet lojrave, këngëve dhe valeve në sheshin qendror të qytetit, përpara qytetarëve dhe turistëve të shumë që vizitojnë Tursin këto ditë vere.